Edisona gazetare jonë gjendit atje. Më mbroma Edisona atëre, na thuaj pak për heturinë e protestës në një tjetër pikë të rëndësishme, aty ku le të themi lidhet rruga që lidh aksin lindor të Shqipërisë me aksin jug-perëndimor, pra me rrugën që shkon te poshtë për në Lushnjë e Fierdhe, më pas në Vlorë, një tjetër mënyrë e rëndësishme e trafikut. Na thuaj pak se çfarë ndodhi aty. Ju përshëndes, ndoshta ishte protesta më paqësore e zhvilluar gjatë ditës së sotme për shkak se përgjatë 3 orëve në rreth rrotullimin e Rogozhinës nuk u shënua asnjë incident dhe sa i takon lëvizshmërisë së automjeteve, policia kishte marrë të gjitha masat për të hapur rrugë dytësore nga ku u mundësua dhe lejimi i kalimit të automjeteve. Pra nuk pati pengesa sa i takon kalimit të automjeteve, të gjitha akset kishin dalje dytësore dhe lëvizshmëria vijoi në rrugë normale. Ndërkohë që ashtu siç e kemi raportuar vazhdimisht, numri i pjesëmarrjes ishte në nivele të konsiderueshme, por pjesa më e madhe e atyre që mund të themi ju bashkuan rastësisht të protestës ishte e banorëve të zonës, të cilët kishin mbaruar punët e tyre dhe dëshironin të shkonin pranë banesave, por që e patën të pamundur disa prej tyre që të kalonin për shkak se rrotulimi ishte i bllokuar. Edhe pse policia e cila ndodhej në vendin e ngjarjes bëri thirrje të paktën 2 herë për hapjen e akseve, por kjo nuk u zbatua nga militantët dhe drejtuesit e Partisë Demokratike, të cilët duhet ta themi në fakt se të paktën në rreth rrotullimin e Rogozhinës ishin këta të fundit të cilët bën pikërisht bllokimin me automjetet e tyre personale. Ka pasur vetëm një rast në fakt kur u njoftua për një ambulancë e cila mbërriti menjëherë në rreth rrotullimin e Rogozhinës, por doli që ishte një informacion i gabuar dhe stafi i mjekëve të cilët u paraqiten menjëherë në rreth rrotullimin e Rogozhinës u larguan pa asnjë person i cili të ishte raportuar i lënduar. Sa po përfundoi orari i protestës, menjëherë filloi edhe lëvizshmëria e automjeteve dhe aktualisht lëvizja në rreth rrotullimin e Rogozhinës vijon normale. Sa i takon shoqërimeve në polici, sipas informacioneve paraprake, por të konfirmuara të paktën nga vendi i ngjarjes, aty ku ishin edhe efektiv të shumtë të policisë, nuk ka, pasi, siç e thashë edhe pak më sipër, protesta e zhvilluar në rreth rrotullimin e Rogozhinës ishte një protestë e cila u zhvillua në mënyrë paqësore. Nuk pati asnjë incident të shënuar dhe përgjatë 3 orëve. Për fat dhe shumë mirë që s'pati incidente. Faleminderit Edisona Skënderaj nga rreth rrotullimit Rogozhinës.